Partia Demokratike kërkon fillimin nga puna të Komisionit për Reformën Zgjedhore. Kryetari i Grupit Parlamentar Demokrat Edi Paloka i është drejtuar me një letër kreut të Kuvendit Ilir Meta ku i kërkon që seanca e Senatit të jap zgjidhje kësaj çështje. Ashtu siç bëhet e qartë në kërkesën e Palokës, reforma duhet fokusohet tek rekomandimet e Odirit në dy zgjedhjet e fundit. Ne vlerësojmë se implementimi i kësaj reforme duhet pamundësoj përdorimin e pushtetit publik për qëllimet e përfitimit në zgjedhje dhe blerjes masive të votave me paratë krimit të organizuar, thekson në letrën e tij Edi Paloka. Vetëm pak minuta më pas ka reaguar edhe kryetari i Kuvendit Ilir Meta, i cili ka pranuar kërkesën e opozitës, duke lajmëruar se të njëjtën do të miratohet përbërja e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Vendimi për ngritjen e komisionit u miratua në dhjetorin e vitit kaluar dhe tashmë mbetet vetëm miratimi i anëtarëve që ai të fillojë nga puna. Opozita i ka dorëzuar emrat e anëtarëve të saj javën e kaluar, por majoranca ende nuk ka vendosur se cilët deputet do ta përfaqësojnë në këtë komision.